Kurrë mos i hidhni fijet e bananeve, arsyeja do ju lërë pa fjalë. Bananet janë një burim i shkëlqyer i kaliumit, janë të pasura me vitamina dhe materie ushqyese. Mirëpo a e dini se çfarë janë ata penjtë që mbeten në lëvore kur ju e qëroni bananen? Të paktë janë ata të cilët nuk i duan bananet. Bananet janë një burim i shkëlqyer i kaliumit dhe ndërkohë shumica e njerëzve ato penj i qërojnë bashkë me lëvoren. Mirëpo këtë gjë vërtet nuk duhet ta bëni sepse janë plotësisht të ngrënshme, por nga ana tjetër janë edhe tepër të shëndetshme. Gjithashtu penjtë janë me të vërtetë të domosdoshëm për rindarje të drejtë të materieve ushqyese në vetë bimën. Pos që janë të dobishme, ata penj janë edhe të ngrënshëm. Fijet e bananeve përmbajnë shumë më tepër fibra sesa vetë banania, prandaj janë të rekomandueshëm të hahen.